Shumë shpejt, Shqipëria do të arrijë të hapë negociatat me Bashkimin Evropian. Kjo ka qenë bindja në deklaratën e Ministres së Integrimit Kleda Gjosha, gjatë prezantimit të arritjeve të dikasterit që ajo drejton në këto 300 ditë të qeverisë Rama. E bindur se Ministria e Integrimit Evropian ka punuar për te i marje së statusit kandidat, Ministria Gjosha vlerëson besimin dhe lirin që i ka dhënë Shqipërisë Bashkimi Evropian në menaxhimin e fondeve që e listojnë vendin tonë si i pari në rajon që financohet nga Bashkimi Evropian. Ne jemi një vend që shumë shpejt do të hapë negociatat, e them shumë shpejt, sepse jam e bindur që të gjithë ne së bashku do të bëjmë të mundur hapjen e negociatave, hapin tjetër shumë herë më të rëndësishëm. Sot Shqipëria për herë të parë, dhe është vendi i parë në rajon në fakt, që merë një mbështetje buxhetore nga Bashkimi Evropian. Përveç kësaj, për herë të parë, Shqipëria përdor projektet IPA dhe fondet e Bashkimit Evropian në mënyrë të decentralizuar. Një moment të rëndësishëm për sfidat e vendit, Gjosha vlerëson edhe dialogun e katërt të nivelit të lartë që do të zhvillohet në muajin shtator në kuadër të hapjes së negociatave. Ne po punojmë për progres raportin e tetorit, që është gjithashtu një moment shumë i rëndësishëm dhe që tregon arritjet e tjera të radhës që po ndërmerr Shqipëria. Do të kemi sërish një dialog të nivelit lartë, që është po aq e rëndësishëm sa gjithë procesi tjetër që kryhet në Ministrinë e Integrimit, ku do të kemi komisionerin Fyle, që do të drejtojë sërish bashkë me kryeministrin Rama në shtator, pra pikërisht këtë takim të katërt do ta quajë unë të dialogut nivelit lart, shumë i rëndësishëm sepse bëhet fjalë pra pikërisht dhe për hapjen e negociatave. 300 ditët e punës dhe arritjeve të Ministrisë së Integrimit Evropian u pasqyrua në praninë edhe të kreut të delegacionit evropian në Tiranë, Clive Rumbold.